Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndiqni. Një nga mbledhjet më të rëndësishme të Këshillit të Sigurimit në OKB që do të drejtohet nga kryeministri Rama është ajo për Ukrainën me debate të hapura. Ambasadori ju në OKB po on se i pranishëm për herë të parë do të jetë edhe Zelenski. Para demokratëve, kryetari Lulzim Basha kërkoi mbështetje për të ringritur Partinë Demokratike duke ftuar edhe të djathët të jenë pjesë e foltores. Ai pranoi gabimet, por kërkon nga të djathët të largohen nga duart e pisat Berishës dhe hallit të tij me non grata. Në Lushnjë, qytetin e lindjes, ju dha lamtumira e fundit Klajdi Bitrit, 23 vjeçarit shqiptar të vrarë në ankonat e Italisë nga një algjerian. Ministri i Brendshëm Taulant Balla i premtoi familjes se oficeri i kontaktit në ambasadën e Romës do ndjek gjyqin në Itali dhe kjo praktikë e re do të ndiqet me çdo shtet. I moshuari i verbër që humbi jetën nga një shpërtim në oborin e shtëpisë në fshatin Gjorm të Vlorës është vrarë nga djali i tij. Skenari që u tentua të fshihet aksidental u zbulua nga hetuesit e cilët thanë se 23 vjeçari Mato Gluçaj vuri tritol brenda sobës dhe donte të vriste babain se rrunonte. Të buzqeshur dhe në gaz dolën para gjykatës së Tiranës tre të rinj që u kapën me 1 kg kokainë pak metra larg policisë në Tiranë. Të tre mohuan njohjen mes tyre, ndërsa Genis Mustafa, të cilit u gjet lënda narkotike, pretendoi se ja dha i infiltruar i policisë që e kishte njohur përmes një shoku. Prej 2 muajsh në spitalin e Shkodrës nuk punon rezonanca, rastet urgjente transportohen në Tiranë apo në Durrës, ndërsa të tjerët drejt privatit. Tenderi për mirëmbajtjen e pajisjes u hap dy herë, por ende nuk ka kompani fituese. Prej një jave në Gjirokastër po zhvillohen hedhje me parashut nga aerodromi licencuar për fluturime sportive. Aktiviteti me pjesëmarrjen e parashutistëve italian dhe shqiptar ndiqet me interes nga adhuruesit e këtij sporti.